Kryetari i Bashkisë Vaudejës Zefila ka uruar të gjithë nxënësit e Bashkisë Vaudejës në nisjen e vitit të ri shkollor. Ai ka uruar fillimisht nxënësit e shkollës nëntëvjeçare në Stajk, të cilët këtë vit kanë një ambient tërësisht të rikonstruktuar, pasi kjo shkollë nëntëvjeçare është ndërtuar nga themelet me fondet e Bashkisë Vaudejës. Në bashkëpunim edhe me donator të huaj, për kryetarin e bashkisë Hila, një investim i tillë ishte një detyrim për banorët e kësaj zone. Në fakt, kërsa realizu ndërtimin e kësaj shkolle, sepse ishte edhe një premtim, por ishte edhe një domosdoshmëri, sepse i erdhi koha në fakt që kjo shkolle merrte parametra të tjera për fat të mirë, ku ndërtu nga themelet dhe plotësohen gjithë nevojat e këtij komuniteti. Por përveç Stajkave, gjatë këtyre ditëve është rikonstruktuar edhe shkolla e Shelqetit, e cila ka marrë një pamje krejt tjetër. Për drejtorin e kësaj shkolle, një investim i tillë ka bërë që për nxënësit e kësaj shkolle të ketë një fillim të mbarë të këtij viti mësimor. Sot është ditë e veçantë për gjithë fëmijët e kësaj shkolle. Dita e parë sot që vim me entuziazëm punë, qoftë kolektivi punë, qoftë fëmija e shkollës. Qoftë komuniteti sot si kanë ardhë gjithë gëzueshëm në shkollë, me këto ambiente të mira që në realizuan dhe po i gëzojmë gjithë së bashku. Duhet të falenderoj kryetarin e bashkisë që mbajti fjalën e premtuar që në fund të majit disa herë kam pas ankesa për këto ambiente që nuk ishin marrëna standarde dhe kryetari i bashkisë i mori përsipër dhe i realizoi në kohë rekord. Një falënderim nga mësusat, nga drejtori i shkollës, nga fëmijët, nga gjithë komuniteti. E përgëzojmë për punën. Janë 6 shkollat të cilat janë rikonstruktuar në Bashkinë Vaudejës gjatë kësaj periudhe, duke bërë që ky vit shkollor të nisë me një pamje të re të godinave të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme.